Gjithë kemi edhe sot. Krasi, gjithashtu. Ska kemi nga shërbize. Po e filloj për Sunny Hill, që është bua editur që do të thot nuk ka me u zhvillu si vjetë, dhe organizatorët ka njoftu se a jënë duke përgaditur diçka të re, si pas tyre janë duke ndërtu një hapsir, do me thonë, një shtëpi të re, ashtu e kanë quajtur. Edhe të përhershme. Po, të përhershme në fshatin Bërnis, që është afër Prishtinës. Po ashtu ka njoftu se festivali ka me mbajtur në fillim të gushtit të vitit 2024. Për ndryshe, festivali Sunny Hill është një prej ngjarjeve më të pritura të verës, mbasi line-upi i artistëve e ka bërë që njerëzit çdo vit më tepër, domethënë me pas dëshire dhe me umbledh dhe me shku, ka edhe fëmijë, ka edhe të ri, ka edhe familje që shkojnë, do të thotë është e përzime që ndoshta ka jo ndoshta, po i ka nevojit Kosovës një festival i tillë. Për ndryshe, vitin që kemi lënë pas, Sunny Hill, domethënë ka qenë një temë, por jo, vrada zezijat kujtohet, ashtu mundo këtë qëtë vetë është duke shkutu për fort. Do për shkak pikrisht asaj atmosferës që kryu vitin e kalum, po. Ka qenë e duhur vendimi për një pauzë dhe mandej më rikëthuj ma fëqishëm. Po, pasi që du të thëtë, atëra kanë pas më smarveshje me komunën e Prishtinës, edhe me qeverinë e Kosovës, dhe tash du me thonë u arrit një zgjedhje politike, një verzion i festivalit du me thonë është mbajt edhe në Prishtinë vitin e kalum, por edhe në Tiranë, kështu që pas taj po beso që gjanat jonë sharu dhe jonë qetsu, edhe tash vitin e ardhshëm, veç kanë me qenë gjithë shka ndoshta asë që na nuk mundim me imaginu për shka këtë edhe kohës që e kanë realisht, edhe po beso që kanë me pas line-upin shumë atë mirë, jo që se kanë pas viteve të kaluara, po me që kanë shumë kohë. Për ndryshe, kjo festival organizohet që nga viti 2018, edhe gjithë të vetë do të të shkanë edhe rritët ma shumë, edhe boti njërë, edhe jo veç në Kosovë, po edhe në vendet të tjera. Normalisht, është një festival i cili ka pru edhe shumë turist, por që këtë vit një farforme u vrejt që nuk do mbahet, për shkak se nuk u bën publike as website për blerjen e biletave, që zakonisht bën publike që nga fillimi i vitit, edhe munden mi marrë me çmime të ndryshme, kështu që u parashiku që nuk do të ketë Sunny Hill. Tash po kaloj te lajmi tjetër që ka të bëjë për Bebe Rexhën, do me thonë sot është pe flas kështu showbizin për vajzat shqiptare që na ardhe dhe Bebe Rexha në Sunny Hill. Me shumë çem gjithashtu. Edhe Rita para mendoj. Edhe Rita, imagjinoje. Edhe ndoshta ka mendoj një herë sepse shpresojmë. Me këqyrë me një anë tjetër është për të mirën e edhe të atyre, po edhe neve, pse jo. E Bebe Rexha këtë javë ka zbulu, do të thotë përmes një Insta story, që është e ka kriju realisht një këngë shqipe, do të thotë në gjuhën shqipe edhe e këndon atë këngë, do të thonë për mbi së fund, edhe është me ritme shqiptare. Edhe teksti, do të thotë ajo ka tregu që gjithmonë e ka pak probleme fol shqip, por në këngë ndoshta edhe e ka ushtru edhe ke një këngë shumë e lezetshme. Kështu që është e rëndësishme, po besoj që si këtë rast Bebe, si Dua, edhe Rita ndo njëherë me bo një këngë shqip, kjo ka qenë e papritur realisht, sepse edhe të e pas për asyush që Bebe ka tregu gjushe cejka që ka probleme e Shqipën, po pse jo mos me unije i gjua Shqipe edhe jashtë vendit. Definitivisht, një ide shumë mirë. Shumë mirë. Edhe përveç Bebës, do të thotë Rita kujtohet që ka promovu shumë një kohë Kosovën, Flamurin, që pa të artë një borne, që pa të bo video, ajo ka qenë diçka e paharushme. Koncerte më ndenë për vjetuarën e pavarësisë. Rita po vjen. Edhe lajmi tjetër i fundit që ka të bëjë kështu, këto janë tre top lajme që ka pas të thotë në showbizin ndërkombëtar, është llogaria zyrtare në Twitter e Just Like That, ka njoftu të mërkurën se aktoria Kim Cattrall ka më u rikthy për me luajtë rolin e saj si Samantha Jones në sezonin e dytë. Seriali Sex and the City ka ndryshu do të thotë emrin në Just Like That. Arsyeja këtij ndryshimi ka qenë për shkak se sipas tyre tani është kohë krejtësisht tjetër. Nga viti 1998 deri në 2004, aktoria Kim Cattrall ka luajtur rolin e Samantha Jones. Edhe do të thotë u ka qenë një serial që ende do të thotë vazhdon me u shiku dhe pse është emri tjetër, po ka pas shumë shikueshmëri edhe te për shumë suksesa që ato aktoret pasaj për mdokët edhe qaq mirë ka shku, sa që tash Kim Cattrall edhe aktoria tjetër Sarah Jessica Parker i kanë prish marrëdhëniet për vite radhaze. Edhe kanë pas do të thotë një
urrejtje kështu pe qujë njona me tjetrën, edhe për këtë arsye kjo është, këtë javë ka qenë një top line, për shkak se, në këtë, se në pjesën tjetër të Just Like That, kjo Kim Cattrall nuk ka pranu fare, do me thonë me lutë rolin e Samanthës, edhe kanë lutë vetëm tri aktoret e tjera. Edhe në sezonin e partë, Just Like That, e kam bu një epizod, kinëse pe thret Sarah Jessica Parker, Kimin në telefon, kishe ku jeb se je idhnua, realisht ato dhe kanë qenë të idhnume. Tash, aktora ka pranu me gjiru, por vishme një epizod, edhe kushte ka pas, du me thonë që me qenë vish ajo, pa u taku me tri aktore tjera. Kështu që ka shku New York edhe ka qenë vetme me ekipën, sigurisht, edhe ka me qenë, du me thonë, ka me u shfaqë vetëm në atë epizod, edhe kjo krejt për shkak që e ka, du me thonë, kanë pas probleme me Sarah Jessica Parker. Edhe arsyeja si pas kësaj, ka qenë që ajo ka qenë gjithmonë toksike në gjirime, Sara, dhe kanë pas probleme, dhe më thonë, që të cilat nuk kanë reflektu në ekran, realisht, sepse ato janë katër shoqet ngushta dhe ne kemi mendu gjithmonë që edhe një jetën e përditshme janë. Kjo të regonë se sa ndryshe mundet me qenë para kamerat dhe pas kamerat. Ndërsta ma mirë që se di njerës. Na e kuptojmë shumë mirë, për shemë. Edhe tash kjo sezon, dhe me thonë që kam e qenë Kim Cattrall, kam e u transmitu me 22 qërshor, edhe kjo, dhe me thonë, po flitë që dhe i kanë dhonë shumë një shumë të madhe parash Kimit, për me doj, kështu që po beso që kam e qenë edhe një super, super epizod. Me zi për prezim. Ka shumë dizer una, për jo, parim derit shumë që shemë në edhe sot. Parim derit ju, pa.